Pasuria e Zetmexhitit. Komisioni Shtetëror për Parandalimin e Korrupsionit e ka publikuar pasurinë e Zetmexhitit si zëvendës kryeministër i parë dhe ministër i mjedisit jetësor dhe planifikimit hapsinor. Mexhiti nuk ka paraqitur shumë pasuri në listën anketuese, ndërsa ajo që pozedon është si pasurie paluajtshme. Shtëpina emër të prindërve në Qair me vlerë prej 9.200.000 denar, 129.338 euro. Pasurie luajtshme. Makinë Peugeot në emër personal me vlerë 1.359.000 denar, 22.059 euro. Të dhëna për llogari bankare dhe depozita në vend. Një gjirollogari në emër personal për marrje të rrogës,